Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të shdukim rudhat për një javë me hudhër, rezultati do ju befasoj. Problemi më i math i femrave të të gjitha moshave është shfaqa e rudhave. Qofshin ato të, të moshës apo të mimikës, Trajtimi shtatë ditor që do t'ju paracesim në këtë postim do t'ju vinë në ndim që të reduktoni në ndjeshëm duke në rruthave. Merni një thelpi hudhër dhe pritini në copa të vogla, deri sa të bëhe në formë pureje. Më pas, shtoni një luk mjalt të pastër dhe një luk balte për maska kremoze që mund të gjeni në farmaci. Përzini të gjithë përbërësit së bashku, diri sa të formohet një mas homogene. Para se të aplikoni maskën në fityr, pastroni atë mirë nga të gjitha papastërtit. Aplikoni maskën në fityr dhe mbajni për rreth 20 minuta diri sa të thahet. Shpëlajni fityrën me ujtë vakët, përdore një këtë metodë gjdo dit, pas 7 ditëve të para do të vëreni rezultate të dukshme. Bëtë fjal për një maskë naturale dhe pa kosto, nëse dëshironi mund t'ju ju atë tregoni edhe miqëve tuaj. Receta e cila është dukë rudhat brënda pak kohësh. Sa po femrat shohin do një rudh në fityrë, Gjoja e parë që bëjnë është përdorimi i kremrave të shtrenjtë, të cilat janë të tejngopur me kimikate të rrezikshme, që në të vërtetë më shumë bëjnë dëm se sa do bi. Por në fakt ekziston një recetë që e sillim ne për çdo kënd. Është një mrekulli e vërtet e cila do të heqë rrudhat dhe do ta bëj lëkurën të butë me shkëllqim dhe pëthu e se me njëherë të shëndechme. Kjo recetë sekrete përmban vetëm 4 përbërës dhe efekti shihet brënda një jave. Ky krem që përgatitet në kusht e shtëpije, nuk shkakton efekte ansore dhe nuk kushton. A i nga procesin e plakjes dhe hidraton lëkurën tuaj. Përveç kësaj, është naturalë dhe i sigurt. Për bërësit janë, një luk gjele vaj bajame ose vaj u liri, dy luk vaj kokosi, një luk qaj mjalt dhe e verda i një veze. Përgatitja, shkri një vaj në kokosi dhe pastaj, shtoni për bërësit e tjerë mbi të. Përzieni mirë të gjithë dhe lërëni me një amë për 5 minuta. Përdorimi, lani fiturën dhe thajni me peshqir. Më pas, aplikoni kremi në fitur, duke e masajuar lehtësisht, lëreni për gjusë më në fitur dhe pastaj, taj, me pambuk ose peshqirë të lagur. Receta me mjaltë dhe aspirin që pastron fiturën dhe largon në rudhat. Me përdorimin e regut, Nëse nuk e një alergjik në daja aspirinës, kjo mask edhe lëkurën më problematike e bën të shëndechme, të bukur dhe të shkëllqyeshme. A i keni ditur që aspirina e zakonshme është preparati shkëllqyeshme, kozmetik. Përse aspirina është ta që e mirë për lëkurën, kimikisht aspirina kanë gjashmëri me acidin salicilik i cili ndihmon në pastrimin e thellë të lëkurës. Përdorimi i përjavshëm i maskës me aspirin përmirëson përbërjen e lëkurës, lufton në rrudha dhe zvogëlon poret, si dhe rallon në mënyrë të dukshme ose parandalon edhe kriimin e akneve të reja. Bëni maskën tuaj për fityrën me ndimën e aspirinës. Shtype një dhe shtoni disa pika uj për të kryuar pastën e but. Vëreni në fityr dhe lëreni të veproj për rëdhjet dheri në 5-10 minuta dhe pastaj shpëlaj një fityrën më uj të nzetë. Për dërime të aspirinës do t'ju ndihmojnë të rinoni lëkurën dhe të largoni që lizat e vdekura nga fityra si përgatitet maska me aspirin për rrudhat. Receta e saj është shumë e thjeshtë, 2-3 aspirina i shkrini në 2 luk uj dhe i shtoni gjusë më luke, vaj u liri dhe një luk mjalt. Nëse e përdor një atë gjdo javë, do të përmjërsoni përbërjën e lëkurës duke sheshuar rruda dhe duke shdukur poret dhe puqrat. Mos haroni që të mbani në fityr për 5-10 minuta dhe pastaj të ashpëlani fityrën me ujtë të vakët. Me këta përbërës mund të përgatit një vetë kremin kundër rudhave. Të gjitha gratë të një moshe të caktuar, ndërojnë të gjejnë një krem të mirë kundër rudhave i cili, nuk është vetëm në gjëndje të rinovoj lëkurën dhe fityrën, por që është edhe ekonomik, cilësor dhe 100% qindë natural. Fatkesisht, sot shumica e kremrave në treg kushtojnë shumë, por është e mundur që të përgatisni një krem vetë kunder rudhave. Shumë thjesht dhe shpejt duke përdorur vetëm 4 përbërës. Tashmë, aplikimet e para është e mundur të keni një lëkur të butë dhe rezatuese pas një kosto. Vetëm 4 përbërës dhe të gjithë janë të testuar dhe të përstatëshëm për qfar dëlloj lëkure. Përbërësi si që do t'ju duhen janë një lukë çaj mjaltë, një e verdh veze, 2 lukë vazelin, një lukë gjele vaju liri ose bajame, përgatitja për përgatitën e kremit kundër rrudhave, filoni të ngrohni vazelinën për disa minuta, Pasti të jetë bëri lëngshëm, hiqeni atë nga nëzëhtësia dhe shtoni në të të gjithë përbërsit e tjerë, përëzjeni të gjithë përbërsit me një shpatu ose lukë druri, diri të formohet një krem i but dhe homogen. Në këtë mënyrë, kremi kundër rrudhave, është gati të përdoret. Ky krem stil përfitimet të shumëta për fityrën, pas një vazelina është përdoru për një kohë të gjatë për të zbutur lëkurën, por nëse kombinohet me mjaltë të verdë veze dhe vaj, do të mund të merë një përfitime të jashtë të zakonshme, brënda një kohë të shkurëtër. Kremi është në gjëndje të eliminojë, njollat e shkaktuara nga mosha, ndotja dhe djeli. Ndihmon gjithashtu në eliminimin e pa përsos mërive, rinovimin e lëkurës, sepse me këtë krem është e mundur që të eliminohen qelizat e vdekura. Të rikuperoni elasticitetin dhe putosin e tyre. Aplikimi dhe këshilla mund të aplikohet në zonën për rreth syve, qafës dhe dekoltes, vepron thellësisht në lëkur me një efekt në ngritjeje të me një hershëm, shëruese dhe qëndrueshme për një kohë të gjatë. Shkurt nga aplikimet e para do të vinë një re, ndryshimet të vogla. Kremin mund të aplikoni në fityr në mëngjes dhe në mbrëmje, me lëvizje rrethore, dhe ta lini të pak të në 30 minuta, dheri sa të përthithet plotësisht. Pas ta fshini kurën me një leck të lagur. Kremin kundë rudhave të fityrës mund të arruani në një kuti, kosmetike të mbyllur, largë në dhe dritës. Nëse dëshironi, mund të ambani edhe në frigorifer. Nëse doni të dëgjoni, video tona, që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pa të video në ton. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit.